can fly. E braktisi Romeon hidi lë Shqipërinë dhe ikën drejt Italisë, jashtë vashkruan ajo. Ndërkaq lajme vjen edhe nga Ilnisa që nuk përmbahet, apo lajmi i mirë për në shtatzani tjetër nga ish banorët e Big Brother. Pas përfundimit të Big Brother vit 3, Hedi Baci ka udhëtuar drejt Italisë, në vendit ku ajo jeton dhe ka ndërtuar jetën. Teksa ka shkruar në një postim për fansat e saj nga Italia, ku shkruan pak nga Italia ime. Ende nuk dihet se kush është më Tomir, po bëhet me dije se nuk është Romeo Veshaj. Me njëherë ka nisur lajmet madje dhe përndarje të çiftit, mirë po nga burimet e brendshme bëhen me dije se dysha janë shumë mirë me njëri tjetrin dhe është dashur vetëm nga Heti do bëj disa vizita të familjarët e saj që jetojnë në Itali për të çmallur. Kujtojmë se me njëherë pas barimit të Big Brother, ajo dhe Romeo, por edhe Bora, Donaldi, Mario dhe partnerja, ishin të gjithë duke shijuar dy javë pushime në jugun e Shqipërisë, gjë që duket se i kanë afruar më shumë se kur. E lajmi tjetër vjen edhe nga Meritoni dhe Ilnisa, shifti tjetër i Big Brother, teksa një ditë më parë ka qenë Meriton Mjekiqi që ka ndarë me ndjekësit e ti të shumë një foto ku shfaqet vetëm ai. Teksa postimi që ka marrë mira pëlqime dhe komente e vëmendjen më të madhe ishte shkrimi i Ilnisa Gollit. Fryma ime ka komentuar gazetarja e njohur në foton e partnerit e saj, të cilin e ka njohur pikërisht brenda shtëpisë Big Brother. Modi Ilnisa her pas here ka postuar në Instagramin e saj foto me moderatorin e njohur, duke i bërë dedikime të ëmbla dashurie. Edhe këtë shift duket se po shkon më së miri, dërsa një lajm tjetër po bën zgjirën e rrjetet, teksa ka bërë edhe lëmsh rrjetin, duke ngritur pikë pyetje se pikërisht Francesca Murati shtatzën. Bukuroshja fillimisht në një esmi e question me fansat, deklaroi se vitin tjetër edhe atë do t'a gjeni në maternitet, teksa Bukuroshja pak minuta më parë ka pozuar e buzëqeshur me dorën te barku, por nuk ka po konfirmuar akoma asgjë publikisht. Duket se planet e publikuar edhe gjatë qëndrimit në Big Brother se dëshiron pa tjetër një fëmijë të dytë, i ka vënë në zbatim